100% pas t'ja vjellshin. Edhe qa ka bo opozita, Serbia, që tash me shti, as ata shkije mazi s'kishin ditë. Qa kanë bo këta në popull vet. E ku taj po bohna me Serbije, po e peshes apet, apet taj biznes me shkije, Albin Kurtit njerit shkollum. Nuk u kon adet qa boni mu bo kryeministër. Këta janë konë gjim pa shkollë. U mush qeveria qa bane qa banesha. Me krejt 100 vota për me e ko, për familjes teme. Edhe të lumt natë që kena Albinin, o Zot jepi zo ymër të gotë. Supozojna nuk e fiton Albini. O Zot, mos e bëm se fol këtë fjallë, larg. Ashu, qysh po thu, kush pja vjedh votat? Pja vjedhë qytetirat parti. Kush po thu me fitu? Albini. Se Albini? Albini e meriton, Albini na shliroj, Albini ja mur Serbis e Vučićit Mitrovicën pej me zor edhe kthej apet Kosovë. Këta kanë punu veç për gjepat vetë. Këta ju kanë vjedh penzijat, na jena familje dëshmurve. Kur u konë, Ramush Haradini gjithë ka 30 euro na i ka vjedh neve. Tash i ka bo Albini penzijet, neri boni 120, tash i ka bo 150, tash je i bon edhe ma shumë i rrit. Faleminderit shumë për ti, që ka gjetë ky buxhetin e Kosovës, veç ky ka ditë mi bo dhe qëtu.